edhe tek tifozët, edhe fati mori pasaportën, edhe që domethënë ishte pa, pa. Edhe kjo duhet në një kombëtar, se kombëtarja nuk ka vetëm atë pjesën domon teknike, ka edhe pjesën e moralit dhe pjesën e dhe duhet të funksionojë si një ansambël organik ku secili jep më tepër se sa dhe kur duke qenë bashkë ti japin më tepër, mos ta kenë mendje vetëm si të luaj me kombëtarin që të mbritet vlera apo të gjej një kontratë, por të luajnë për kombëtarin sepse është kombëtar i rëndësishëm. Unë shpresoj dhe besoj dhe jam optimist që ky trajner ta ndërtoi këtë gjë. Nuk ka pasur domthonë kombëtare, por ndoshta e kupton e di që lojtarë të ndryshëm që vijnë edhe nga dhe themi backgroundet ndryshme, nuk po them janë gjithë shqiptar, po dikush është i rritur andej, dikush rritur këtej, pra nëse ndërton këtë kohezion do të kemi sukses të mund si ndërsa. Për sa i përket llogarive, pastaj shikoj, ne duhet i marrim pik o këtu, o në Poloni, Polonis, dhe të luftojmë se kemi mundësi të themun me pak fat që të kalojmë çekin. Nëse jemi të dytët është sukses. Të parët, domethënë, pastaj ëndra është të parët, por realiteti na lejon të dytë. Grupi është po, të dytët do ishte sukses. Jo se çekët janë më keq se ne, po ka një farë domethënë arsye për të besuar që ndërsa të tjerë duhet i kalojmë, ne kemi detyrë t'i kalojmë të tjerë. Unë besoj llogaria duhet të jetë kjo. Po kjo bëhet dhe unë shpresoj personalisht nuk kam ndonjë kështu ndonjë detyrim më pëlqen që kombëtarin ta shohësh një ekip që luan fort, që luan si kombëtar apo si debjazë. Jo, si kombëtar e debjazë, si kombëtar që ti do të luftoj për atë për edhe kombëtarja e debjazit që vetëm mbrojmë brapa, okay, shpirti jam dakord, se atëherë na kualifikonim, tani s'mund ta bëjmë sikur e donim gjithë natkoh. Jo, një sekond, debjazit nuk hym nacionalist, po edhe në Poloninë, po shkuam të luajmë në Sul. Ne duam kur largohemi. Jo, unë jam shumë dakord në letrim 92 minuta letrim të mbrohemi, edhe një gjysmë goli me dorë le ta bëjmë. Ska asgjë në dorë, po unë po të pyesim do luaj kështu do me Poloninë. Siç luan ai Mourinho që nuk ka turp të ri mbrapa me ekipet më vështirë të mbrojtura. Po, jo, turp nuk është, po çfarë pëlqejmë është gjë tjetër pastaj. Po nuk shiko, tash duam pikët apo duam pëlqejmë, duam të luajmë mirë, të mundemi, don Poloni duhet të luajmë që të mos mundemi. Jo, ne nuk jemi në kushtet që të kemi qeft, shohim një ndeshje të bukur, ne jemi në kushtet që të marrim pikë. Ne na duhet që të rikthehemi edhe një herë në Europian. Nëse duam të rikthehemi në Europian, nuk duhet të kemi turp që të rrimë edhe në mbrojtje, se vetëm jemi. Me këtë grup dhe me këto kundërshtar, a rikthehemi dot në Europian siç thot Shyti? Ashtu siç duam? Jo, duam, thon këtë. Po pra duam. Nëse bëjmë një analizë, ne çdo gjë e kemi kundër aktualisht që po flasim. Ajo që thot tani është e vërtet, ky është një ekip që ndeshjen e parë do ta luajë ndeshje zyrtare, dhe ndeshjen më të rëndësishme. Pra kjo nuk është në favor të trajnerit, nuk është në favor të Shqipërisë. E dyta, patjetër e dim shumë mirë kush është Polonia. Është një skuadër e një kalibri evropian, është një skuadër që na mundi dy herë atë ku ne shpresonim shumë për të arritur botërori, pra është një skuadër shumë e mirë se Shqipëria. E treta, aspekti dëmtimeve, është prap, nuk e kemi në favor, ne janë dëmtuar të pak dhe 6-7 lojtarë titular të ekipit kombëtar, nuk janë pak 6-7 lojtarë, sepse i kemi në mbrojtje, i kemi në mesfush, i mbroja do ishte një plus i madh shumë. Kemi më të rëndësishme, po patjetër. Por, i thëmë të gjitha këto, ne jemi mësuar që ndonjëherë vështirësitë të bëjnë më të fortë. Edhe në sport kjo ka ndodhur. Pra, e dim të gjithë që i kemi këto problematika. Dhe ndoshta, shpirti i garës, sakrifica për njëri tjetrin, ajo që duhet të japin këta dje me njëri tjetrin, ajo që po thua ti Sidorela, në kohën e debjazit, ato letra, edhe pse ndonjëherë janë përqeshur, po them gjithnjë në thonjza, po bëhen vetë të radhë. Dhe Silvino në konferencën e shtypit e tha, ndoshta nuk jam tek letra, po do kemi diçka tjetër speciale më elektronike. Dhe e pash dje në atë prezantimin video që ju bë lojtarëve para se të zbrisnin në fush. Prandaj them që vështirësitë e dëmtimeve ndoshta na bëjnë më të ndërgjeshëm që duhet të japim të sakrifikojmë të japim 120% në fush, duke plotësuar ato mungesa që kemi, ato boshllëqe që kemi. Por patjetër që këto faktor aktualisht, duke bërë një analizë pra ndeshje i kemi kundër. Por, këtë e kemi pasur edhe në Portugali. E vetëm një pikë po më thua, ku mund të besojmë në shpirti skuadrës, motivimi edhe dëshira. Dhe frima pozitive është. Po të flasim pasaj për kapacitete, emër futbolistash e të tjerë. Po, absolutisht. Kuptova. Por në Portugali, në qofë se e mbaj mund, të gjithë duhet atë dinë, mua më kujtohet dhe bjaze, në qofë se unë biste atë ndeshje që me shumë mundësi do ta unë biste, ishte një trajner që do shkakoj nga drejtimi kombëtarës shqiptare, sepse kishte problematika, vinde nga një fazë, jo e mirë, faza e kaluar, po themi, kualifikuese. Por, ja që farë ndodhi, me lojtarë që
ne adere kritikonim dhe bjazi se kishte marrë lojtar që luajnë pak në ekipet e tyre, dhe Bala i shënon një gol Pepe si luan dhe në Realin e Madridit atëherë. Pano, vetëm një fjali. Futbolli i njeh këto historit e suksesit e re të skuadrave të vogla, dhe ne të shpresë kemi. Kuptova, pa. Pasaj analizës e grupit, pa tjetër që ne do luajmë shanset tona.